Gjykata e Tiranës la në fuqi vendimin e arrestit shtëpiak për dy zyrtarët e policisë së shtetit, të akuzuar për shpërdorim të detyrës dhe veprime që pengojnë zbulimin e të vërtetës në lidhje me skandalin e përgjimeve. Gjyqtari Arjan Aliaj, edhe pas sulmeve fyese e denigruese ndaj tij, vendosi të mos ndryshojë vendimin e arrestit shtëpiak dhënë mëngjesin e datës 6 qershor për Artjon Dukën, shefin e forcave të posaçme operacionale të policisë dhe përgjegjësin e IT së këtij reparti, Entjol Xhelilaj. Në ambientet e gjykatës, të dyshuarit u sollën veçmas nga njëri tjetri. Efektivet e policisë që shoqëruan nga shtëpia e përgjegjësin e IT-s Entjol Xhelilaj ngatërruan hyrjen e gjykatës, duke e futur atë brenda në sallë nga hyrja e qytetarëve dhe jo personave të dyshuar. I pari që doli para gjyqtarit për verifikimin e masës së sigurisë ishte shefi i sektorit të forcave të posaçme operacionale, Artjon Duka. Mësohet se i dyshuari ka mohuar akuzën, duke pretenduar se në karrierën e tij në policinë e shtetit ka respektuar vetëm ligjin. Po të njëjtin qëndrim mësohet se ka mbajtur edhe përgjegjësi i IT-s Entjol Xhelilaj, duke pranuar se ka qenë ai shoqëruesi ekspertëve italian me makinën ku ishte vendosur pajisja. Ndërsa avokatët mbrojtës kërkuan ndryshimin e masës së sigurisë për klientët e tyre me pretendimin se nuk kanë konsumuar asnjë vepër penale, pasi nuk ka ndonjë pasojë, për këtë fakt avokatët kërkuan lirimin e tyre. Pretendimet e të dyshuarve dhe avokatëve u kundërshtuan nga prokurori i çështjes, i cili rënditi ndër të tjera edhe arsyetimin se dy zyrtarët e policisë nuk kishin certifikat sigurie që të përdorin apo të trajnohen me një pajisje përgjimi. Gjyqtari, pasi dëgjoi argumentet e palëve, vendosi të mos ndryshojë masën e sigurisë, duke lënë në fuqi vendimin e arrestit shtëpiak për dy zyrtarët e policisë. Në dalje të gjykatës, avokatja e të dyshuarve nuk komentoi vendimin, duke shtuar se komentet do t'i bëjnë ankimin e vendimit. Vendimi gjyqësor do bëhet publik, besoj. Bajtë në pretendim Duka dhe Xhelilaj? Mund të më vazhdoj, nuk kemi një komenti të përbërë. Komentet do të bëjmë në ankim. Artjon Duka dhe Entjol Xhelilaj akuzohen nga prokuroria se kanë përdorur pajisjen e përgjimit, të sjellë nga autoritetet italiane në kundërshtim me ligjin. Nga ana tjetër, gjykata e apelit ka caktuar datën 16 qershor, ora 9:45 minuta për shqyrtimin e ankimit të drejtorit të policisë së shtetit, Hakit Çako, i cili është pezulluar nga detyra pasi dyshohet se ka konsumuar veprën penale të shpërdorimit të detyrës, me argumentin se nuk ka marrë masa që i takojnë në ligj për të siguruar hyrjen, administrimin dhe përdorimin e një pajisje përgjimi, IMCI Catcher, e cila është sjellë në Shqipëri nga autoritetet italiane me arsyetimin e trajnimit, por që dyshohet se është përdorur pa njoftuar prokurorin.